Një fjalë thot, të gabosh është njerëzore. Populli thot, kush fleje me qeni më ngdhjet me plesht. Monstra që kemi mes nesh, ky lloj krokodili. Po qenërin djallëzore të monstrës e të tërë lukunisë së klyshave të ti, le të kalojnë ato qenë frirat që jashtë në zjerë. Tregtia mediatike intensifikohet si një jehon e sulmit monstroz. Aty shkruhet monstruoziteti. Kur monstra sulmon egërsisht, ka hyrë në shpinë time si një hautuk, i bashoqëve i ka traumatizuar. Para thytyrojeni për një moment. Me gojën e shqyrë që zvarritet dhe mban zvar pas vetes, një dynja tër njerëzish që i besojnë qorazit pa e njohur akoma tash 30 vjet. Dhe gozhdet e çekanët bien pa pushim, nga sabahu dhe deri mesnatë. Nuk ngopet dhe nuk ndalet në gjuetin e tij, shpinë.